në fund fundit me i gjyku të gjitha kribe, ndoshta dhe ato që pretendojt që janë bërë nga vetë shqiptare, sepse në fund të ditës ne du të ambyllim këtë që duke siguru drejtësi për gjitha viktimat, apo jo, pa marë për asë që farë përkacije kanë kan pas, atëherë këtë dështim i faturohet dikujt, atyne që kanë pas fuqie, që kanë pas Sikur. detyrim edhe ligjore edhe politik me ndërtuat sistem të drejtësis. Gjukata speciale nuk është një moment, që nga ka ardhë rasishtë edhe veç jemi bëfasu, pas të jemi detyru me pranu ose jo. Prandaj, të... vetë zotit tha duhet du të njët edhe përgjegjës për... bashkë me të tjirët që, që nuk kanë mri me ndërtu një sistem efektiv të drejtsis fa, për me i trajtu këto këto rastit. Pikrish specifikisht për gjukatën specialit, sepse ju e apostrofut e dënëncut në planin komtarë. Unë e dënëncova konkretisht në planin komtarë gjithë një në raport me obligimin që kanë pas jo vetëm ish krerët e ushtërisë klirimtare, po edhe gjithë klasa politike mas luftës e cila ka pas përgjëtsin me qeverisë më Kosovën. Kuptohet, një pjesë ka qenë me faktorin ndërkomtar, pjesë tjetër ka qenë e jona, nga kure kemi shpalë pavarësin. Nësot, nuk shihemi më si një vend ku ka pas një luft e ku njëra pal ka qenë viktim, dhe pala tjetër ka qenë agresore, apo jo? Dikush me veprime ose mos veprime gjatë gjithë këtë viteve e ka relativizu gjithë në për që ka ndodhë në Kosovë e tutje. Edhe ju pojë përstërnë atë që i thashë unë. Po pra. Unë po presë un, po përgjigje për jush. Përgjigje është tjo, dikusha du të marë përgjithësi që e ka leju këtë punë në arderin në këtë kësiju kësiju e këtë pikë. si ju e thatë, kërë e denoncu e batë fajtorë për gjukatën speciale kishtë shumë ambiguitet dhe latë kuptohej, prandaj unë po du me, me largu prej asaj pej fokusit krejt partjak në cilin ju e futët që është në gjukatën speciale. është pak ma e madhe sëpse ajo që në ka ndodhë sot po sot është bastis në mënyrë